Parcelăm săptămâna următoare noaptea în vas. Vedeți că toate sunt decurs, din patru decurs. Suiță se cam la le seans. Me qenë se marveshja për pranim pajësi se arritur mes përkurije speciale njërë nënë dhe pa dirë përfarcur edhe nga avokatin presi nga Zërëbak në anën tjetër. Zërëkota Konstantinca Gjita është në harmonim me dispozitat e gjore kontra në 1230 të kutë procedurës penale të procedurës. Si edhe dënimi e rekomanduar është gjithashtu konform dispozitat e gjore kutë penal, që të cilën e parëshinë veprat penale me cilën akuzohet i pandiri. Marveshjen e ka pranuar si dhe dënimin e rekomanduar e ka pranuar si të tillë me qenë se është konform dispozitave legjore. Edhe pse veprat penale nuk po i lexoj sepse janë në akt akuz, veç kurtimisht vepra një kesë përdorimi drejtës së votimit, sancionuar nga 1213 paragrafi 1, në paragrafi 1 pikë 2 lidhur me 1938 kodit penal të Republikës së Kosovës, vepra 2 vjedhja e identitetit dhe pajisja e qaosit, sancionuar me 1336 paragrafi 1 lidhur me 1938 kodit penal të Republikës së Kosovës. Për veprën penale të parë kesë përdorimi drejtës së votimit 6 muaj burg, për veprën e dytë vjedhja identitet dhe pajisja qaosit 6 muaj, dënimi unik, konform linjit 76, 11 muaj, të më në si dënim unik, nuk do të ekzekutohet kë dënim nëse në afat prej 12 muaj që i pandeje nuk kryen të tërdi për penale. Gjithashtu, gjykata ka aprovuar edhe propozimin që dënimit kësus të mos aplikohet i propozuar nga prokurori i shtetit, ndërsa palët kanë hecur drejt nga e drejta ankesës me qenë se gjykata e ka aprovuar të njëjtën pa asnjë ndryshim. Në anën e shpenzimit procedurës penale, pandeje obligohet i paguaj 50 euro si shpenzim si pashal gjyqësor, ndërsa 100 euro në emër të fondit të viktimave të krimit. Mëllëndaj, këtë jakë gjykimi nuk ka drejt ankesë, me qenë se palët në marrëveshje kanë hecur drejt nga drejt ankesës. Aktivitetet duhet i plotësuar